Në orët e para të mëngjesit të sotëm pranë zonës së tregut elektrik, dy shofer taksie janë grindur me njëri tjetrin për motive që ende nuk dihen. Grindja ka çuar edhe në përdorimin e armëve të ftohta, si pasojë të cilës njëri prej taksistëve ka përfunduar në spital pasi është goditur me thikë nga kolegu i tij. Burime nga policia e Tiranës nuk zbardhin identitetin e taksistit të plagosur, ndërsa blut bën të mundur arrestimin e autorit të plagosjes, shtetasin Sajmir Vejsia. Policia e Dibrës ka arrestuar në flagrancë shtetasit Ilias Neli 59 vjeç dhe Argjend Shehun 29 vjeç të dy nga Peshkopia pasi kanë goditur punonjësit e policisë me inicialet SHK dhe AM gjatë ushtrimit të një kontrolli rutinë në makinën ku udhtonin këta shtetas si pasagjer. Ngjëra ka ndodhur teksa punonjësit e policisë po gjobisnin drejtuesin e mjetit për shkelje të rregullave të qarkullimit. Ndaj të arrestuarve policia ka marrë masën e arrestit në flagrancë për kryerje të veprës penale kundërshtimi punonjësit të policisë dhe goditje për shkak të detyrës, ndërsa ndaj drejtuesit të automjetit procedim në gjendje të lirë për drejtim të mjetit në gjendje të dehur. Policia Elbasanit arrestoi 18 vjeçaren Kristina Ibro pasi gjatë një konflikti për motive banale ka goditur me mjete të forta 21 vjeçaren me inicialet GC në lagjen Xhile Ligji të Gramshit. 21 vjeçaria shtatzën e goditur nga 18 vjeçaria nga Gramshi është aktualisht në kujdesin e mjekëve. Burime nga policia bëjnë dije se 18 vjeçaria është arrestuar në akuzën e plagosjes së rënd me dashje. Ndërkohë, në një tjetër ngjarje është arrestuar 24 vjeçari Ymer Starja pasi ka goditur me thikë 18 vjeçarin, identiteti të cilit ende nuk bëhet i ditur për motive banale. Sipas burimeve nga policia e Elbasanit, Ymer Starja akuzohet për tentativë vrasje.